Qeveria Republikës së Maqedonisë në mbledhjen e fundit solli vendim për përcaktimin e çmimeve më të larta të disa prodhimeve të caktuara në tregtin, me pakicë në nivel i cili është zbatuar deri më 5 gusht të këtij viti. Nga Ministri e Ekonomisë informojnë se vendimi i sjellur në bazë të nenit 30 paragrafi 1 alineja 2 të ligjit për tregti, ka të bëjë me ujë në shishe, qirim për anvisri, dorë zambrojtse, çizme të gomës, lopata, maska mbrojtse dhe mjete për dezinfektim. Ndërsa për shkak të rasteve së keqpërdorimeve të disa tregtarëve të konstatuara gjatë kontrollimit të inspektoriatit shtetëror të tregut, pas vërshimeve në rajonin e Shkupit dhe Tetovës dhe përdorimit të rritur të prodhimeve. Ministria e Ekonomisë qeron se duke shfrytzuar kërkesën e rritur të këtyre prodhimeve, disa tregtarë i rritën çmimet e ujit në shishe, qirinjëve për anvisri, dorzave mbrojtse, çizmeve të gomës, lopatave, maskave mbrojtse dhe mjeteve për dezinfektim. Kështu që qëllimi i këtij vendimi është të kthehen çmimet e këtyre prodhimeve në nivelin i cili ka vlejtur deri më 5 gusht të këtij viti, kur kërkesa për to prodhime ka qenë normale, do me thënë nuk ka pasur kërkesa për sasi të konsiderueshme të këtyre prodhimeve. Duke e pasur parasysh se çmimet e prodhimeve tregtarët i caktojnë individualisht dhe si rezultat, çmimet e këtyre prodhimeve janë të ndryshme tek secili tregtar individual, me kthimin e çmimeve në nivelin prej 5 gushtit të vitit 2016, nuk shkelet të drejtër tregtarëve për formim të pavarur të çmimeve, sepse të njëjtat atëherë ishin formuar në mënyrë të pavarur, qëndron në kumtes. Vendimi hyn në fuqi me ditën e publikimit në Gazetën Zyrtare të Republikës së Maqedonisë, ndërsa do zbatohet deri më 31 gusht të këtij viti.